të reshje shiu nuk i përkasin ditëve të dimrit. Mëngjesin e sotëm Shkodra u zhua në një rebesh shiu, i cili zgjati për disa orë pa ndërprerje. Reshjet e shiut edhe pse të parashikuara nga sinoptikanët, në ditët e fundit kanë gjetur të papërgatitur shumë prej qytetarëve, të cilët kanë dalë njësoj si ditët e zakonshme të pranverës. Nga ana tjetër, reshjet e dendura që në orët e mëngjesit kanë bërë që pothuajse të gjithë të marrin automjetet e tyre për të kryer punët e mëngjesit, edhe pse çmimi i karburantit vazhdon që të jetë i lartë. Në këtë mënyrë, në shumë prej akseve të qytetit të Shkodrës u krijua një trafik i dendur në qarkullimin rrugor. Reshjet e dendura të shiut që vijuan pa ndërprerje kanë bërë që qendra e qytetit, kryesisht ashtu si gjithmonë, por edhe shumë akse të tjera, të mbulohen nga uji duke bërë të vështirë kalimin për këmbësorët. Pritet që deri në fund të javës në Shkodër të ketë reshje shiu dhe po ashtu temperatura të ulta, ndërsa në zonat malore mund të ketë reshje bore për shkak të përketësimit të motit.